E tani është koha për një këngëtar që si duket balada t'i ka për zamër. E kemi fjallën për Butrin Trashiti. Pas pak Tringa ka realizu një storje me të që juftoj të ndeshni tani. Butrin t'i ka të reguar shumë saj përket projekti të fundit të tituluare Pa Mundur. E Pa Mundur është kënga më e re që soli Butrin Trashiti, a ishte pjesë e emisionit në Zoom e foli më shumë në lidhje me këtë projekt muzikor. Kam shumë projekte, projekti i fundit tashtë është që 5 ditë ka dalë, kënga e re E Pa Mundur, e cila është bo videoklipin në Gjiro Kastel, me tekst muzik të shoku të Valon Bibës dhe Orkestrin Virusit, është të upritë shumë mirë për momentin. E derisa flet për këtë këngë, a i mohën të jetë dedikim, ani pse teksti është për dashni. Por, a e mohën këngëtuari Rashiti edhe lidhjen romantike. A është në një marrëdhënie ai apo jo? Jo, absolutikisht. Po thot që ende nuk e ka gjetur, po në rast që vjen personi zemrës, shka duhet të bëj ajo për Butrintën? Më ma kuptu botën, më në gjithë ku qona më së mbohë gjithë të veshi, më ma shkatru trunin, edhe jemi në regull. Gjeloz jam sa dush. Po, me ko, se cili e kuptan, kur ta gjonë personin. Se ki qare, po kuptu me ta. Me qenë se shumë Valentini është pas nesër, këngëtuari Kosovare dha një urem për qifte që janë të dashuruar. Ajo ditë është më knaq. Nesër, 365 ditë dhëtë mi akushtu gjinis femrore, jo vetëm një ditë. E ajo ditë është më knaq, pak ma shumë. Beq pak ma shumë. A i periudën e pandemisë e kaloi në Zvicër dhe thot që ka pasur koncerte deri me 15 mars, por sezonën e verës nuk e po ati si tjera herë. Butrinti ekskluzivisht për në Zoom ka zbuluar që janë anulluar shumë data. Po dikun kanë qenë 5-6 më darsme. Vramjet normal kam pas për majt, po tash sa filua me aranzhu datat, u dash do me thonë që ato pak data, u dash me anullu me njerë. A i bje kjo Butrin që ke humbur shumë para aktë vetë. Kom pas planë me bleni kjerë, shtrejt, pak diku në ofër 20.000 euro, po su shkru. Butrin Trashiti për në Zoom ka bërë me dje që ka filluar punën për një tjetër projekt të ri muzikor, që do jetë për vend lindjen e ti. A i këtar vja në bashkëpune me Remzi Lekën, e për fund nuk ka si të mungoj një mesaj të jetë motivues nga këngëtoari Kosovar. Unë i du shumë krejt, i du për një me, që ata që më përkrahin, edhe gjithmonë jam i hapër për çka do që dojnë me pyt Butrintin, 24 orë jo, po dejnë 12 natës, më një më shkru edhe më pyt. Por a i nuk në la me ikë pa na përshëndet në mënyrën që e di më së mire. Kja i, kja i, djalo i ri, kja i me zemër e dëshirë, une jam dashnorja jo të natën e mirë.